Po e kuptoj aja lakmia kur ti e shën dikon me kaq shtrajt, edhe tjerë do më thonë nështë a bukës kam pëllë me hongër. Do më thonë nështë a ideja është që kja mos barazia shumë e madhe kur ti e shën gjithë ditë në baza ditore, normal që ti e thu që bëtë rezikaj se zbohet nëmi, adi ti shti një Ashtu. qënë 200 euro se nuk i dijet, adi... E përmendit që oferta e fundit e kësoj platforme ka qenë që investo për shembull një shumë caktume edhe në atë moment që investon të bëhon double. Po. Ti personalisht a e kuptove që kjo platforma aty e ka fundin? Unë këto këmë kuptu edhe shumë maherët para asaj, po që u dofë në asaj shumë maherët me dalë me të regu, nuk këmë të regu para një një mujë e diqka, po nuk e këmë besu që në qëtë për mas është të madhe. Unë këmë mëndu që janë, hade, këmë mëndu që janë asa një mi vetë, a okej, okay, hade, me me në teme, Kësht, po, po. kër e bona një video, është në TikTok, kër e poshtë, do më thonë 5-600 mi viewsa. Kur e pash 15.000 diku shera janë bu mes veti, e thash që tu ku ka shumë rrezik. Do nuk e besova as vet sa so shumë duhet më kone madhe kjo, sa so bu madhe kjo punë. Kështu që kisha thonë që së dit ashtë Po, vegan, tash e so vite janë këtu platforma për shembull. Ndonjëherë a është zbuluar themeluesi kryesor i ndonjërës? Edhe a mund zbulohet sipas teje? Po, Interpoli, me sa i pash disa artikuj të jashtëm, Interpoli veç është të në kërkim e si për të pronarve. Ata pronar nuk janë ashtë shqiptarë asë këtë gjopë, po flitë që është diku rrët një disës e Kines, që janë pronar të vërtet kësaj, janë grupi hakerave ose grupi organizatave kështu që vazhdimisht të ndrojnë dhe pësajtët edhe e kam pak problem me i përgju, po një farforme janë në kërkim e si për Interpolit. E kum pa një artikull, nuk jam 100% asë më në thonë, Po. po normal që këto skemat gjithmonë pronart i kërkon Interpoli. Pa mendon se ndoshta nuk është fare personi për themeluesi në Indi, për arsye se mund të punoj me një kompjuter në Indi edhe t'ja ndoshta shqiptar. A mendon Si këta? dihet, af kjo është ma shumë, kjo pjesë i takon besë organeve shëpënorë, ose diçka se ata mujnë me ditë ma mirë, për shkak se kanë informatën, i kanë teknologjinë pajisje që finjekin mënyrat e veta. Po nuk dihet, po besoj që problemi që nuk dihet tista, kjo është skemi internacionale, nuk ka veç e Kosovës, veç, nuk ka pas veç shqiptarë, Nuk ka ka pas dhe pas edhe shqiptar. Gjermanë, gjithë shka ka A pas. mendon se ndoshta një numër më i shumë ka qenë popullin ton? Të paktën Nafta me 3 për muajt e po, fundit. nafta me përqindje këtu në kokë banorë ose diçka me përkthy Jo, këtu, ku alojmë shtetë të tjera. po për shkak se na dojmë të fëqen, na dojmë me mrimë një herë shpejt. Por e dashme. Unë kuptoj njerëz, i kuptoj edhe shumë, se ne vetë jam nis krejt pizarros kombocha kombo dhe sot. Po e kuptoj aja lakmia kur ti e shën dikon me kaq shtrajt, edhe ti erdhë domethënë nafta buks kanë pa me hunger. Do më dhonë është ta ideja është që kja mos barazia shumë e madhe kur ti e shetë gjithë ditë në baza ditore, normal që ti e thu që bëtë rezikaj se zbohet nëmi, adi ti shti një Ashtu. 100-200 euro se nuk i dijet, adi kër e shetë jo barazi gjithë ditë në baza ditore, do më dhonë këtu, aja normal që atire të na është ma Për hopët më ka hapet ma lehtë, ideja se besohet me më thonë, lehtë. fix. Do me thonë edhe ti e besohen këta që kur një shoqëri 2-3 persona kanë investuar dhe tjetëri nuk kanë investuar, thotë mos ndoshta këta pofitojnë, po mbes këtu Se edhe po që investoj edhe shanë, unë. që për shamë nëse unë e ti jemi në kafe, edhe jemi edhe jap 2-3 vetë tjere, jemi 5 persona në kafe. Nëse 4 persona kemi hi, kemi nëzirë porët tona, për shamë, ti kemi thonë, mora, jam unë në bodalë, që si këto, këtë pofitojnë. Adhe thonë, Ashtu. kemi janis me dishun vete, kemi thonë, Pse on e sonë kështu? së po i këtë pofitojnë. Edhe Po. dyqysh, që ja, E nxit edhe. natyra njerit është që ka të bënd tjetëri, bojmë e na, dhe këpat, na, dhe si natyri, i këqyjmë të nërti, i këqyjmë punë të tjerë, dhe që ka të bëjmë tjetë, mënohëm, e na mi bo, është aja që ndikohem, jemi qenje sociale, dhe ndikohem Ashtu. prej rrjetit, prej njerëzve të veprimeve që bojnë. Në ti me kanë të rishë bo, se qdo sanë është fjale popullit kjo, dhe mënohëm, ne kemi atë natyren tonë që nuk mujmë na pa, kur ti shojmë 3-4 veda që janë hi, keqë që një ajon, pojmë mure, po hi, dhe Spodona vrej tyne. e ta është i zakonisht këtu është se cili për neve ka një shëshni Ashtu. që dojnë një macë të zezë, një person që kur tjene dhe qaj, mo e qëtu s'ka gjo, dhe kemi një, unë për shamën e kam aty një shok, që ta në ertë kur ta di që edhe a ju interesu me i, diko, a qëtu, dika nuk bëndës.